Mbrëmja dhe mirë se erdhët në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Ministria e Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë nuk kanë ende një plan konkret për rikthimin e nxënësve në banka dhe gjithçka varet nga garantimi I masave anti-Covid. Ndërgjë nga Ministria e Arsimit, epidemiologët thonë se shkolla duhet të hapen në 14 shtator në masa specifike, si pas tyre studimet e fundit në Europë të regojnë për rrezik të ullit të moshave në 18 vjeç. Ministria e Jashtme thotë se qytetarët janë informuar për rregullat e reja të Greqisë që prej datës 6 gusht, por opozita ka mbulur se qeveria nuk bëri asgjë për të shmangur krizën dhe I kërkon spak të nis hetimet. Unë jam Andi Nuraj dhe do t'ju njohë me të tjera zhvillime në vazhdim. Maqedonia e Veriut do ta ketë kryeministrin e parë shqiptar gjatë këtij mandati, por në bazë të marrëveshjes për bashkëqeverisje mes LSDM-s dhe BDI-s, ëndra e shqiptarëve do të zgjas vetëm 100 ditët e fundit të këtij katërvjeçari. Nuk do të ketë zgjedhje të reja derisa të mbrisni, deklaron presidenti I Bielorusisë Aleksandr Lukashenko përballë protestave që kanë kushtuar vendin. Tjetër gjë është dëshira për të filluar mësimin normal në shtator dhe tjetër është ta kesh menduar këtë në detaje. Dy ministret e qeverisë, ajo arsimit dhe shëndetësisë së bashku në një montazh të përgatitur deklaruan se janë të mendimit se mësimi mund fillojë, por kjo nuk vendoset prej tyre. Është një tjetër institucion sipas tyre që e vendos këtë dhe janë ekspertët e task force-s. Ministria e Arsimit ende nuk ka një vendim përfundimtar për nisjen e vitit të ri shkollor, veç dëshirës për rifillimin e mësimit në shtator. Ministria Besa Shaini edhe në daljen e dytë brenda 24 orëve nuk ka publikuar masa specifike sipas shkollave dhe moshës së nxënësve. Gjatë një komunikimi me ministren e Shëndetësisë, Shaini deklaroi vijimin e mësimit online edhe këtë vit, ndërsa kërkoi mbështetjen e bashkive dhe strukturave të shëndetësisë. Ne duam të vazhdojmë shkollat për të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar, por sipas specifikave që kanë shkollat individuale dhe gjithmonë duke kombinuar edhe me mësimin që mund të zhvillohet në kushte shtëpie, duke ndjekur rrethësh shkollën, duke ndjekur mësimin online, në rastet kur duhet të mbyllet një shkollë për shkak të sigurisë shëndetësore apo një grup shkollash në rast se duhet të bëjmë një gjë të tillë. Bashkitë do duhet të fillojnë tani procesin e pastrimit të shkollave dhe përgatitjes për shtator dhe kërkojmë edhe mbështetjen e Ministrisë së Shëndetësisë, Mbrojtjes Sociale dhe jam këtu me kolegën tim Gerta Manisiu për na mbështetur në realizimin e planit tonë për hapjen e shkollave në shtator. Por Ministria e Shëndetësisë Gerta Manastiliu bëri të ditur se parakusht për hapjen e shkollave është garantimi dhe respektimi protokolleve të sigurisë nga këto institucione. Protokollet janë tashmë hartuar që në muajin maj, por po detajohen akoma më shumë. Përfshihen këtu masat e distancimit social, kushtet higjeno-sanitare, si dhe çdo mas që garanton kufizimin e përhapjes së virusit. Ndaj çdo vendim mbi hapjen e shkollave po koordinohet me përgjegjësi maksimale nga institucionet përgjegjëse për garantimin e masave për të distancimit social dhe masave të reagimit të shëndetit publik brenda komuniteteve dhe sigurisht duke vlerësuar në dinamik situatën epidemiologjike. Edhe nga vlerësimet epidemiologjike në Europë, tha Manastiliu, ka rezultuar transmetimi rrallë I virusit në ambientet brenda shkollave. Me respektimin e masave të sigurisë si pasaj, shkolla do t'a kenë më të ullët rezikun për qarkullimin e COVID-19-ës. Ndërkohë, datë për nisjen e vitit të ri shkollor është caktuar 14 shtatori dhe ky urdhër është firmosur para fillimit të pandemisë. Ndërsa nga Ministria e Arsimit, epidemiologët nuk hezitojnë të flasin për fillimin e shkollës. Sipas tyre, nxënësit duhet kthehen në klasa më 14 shtator pasi studimet e fundit në Europë tregojnë për rrezik të ullët të moshave në 18 vjeç. Por nga ana tjetër, thonë specialistët, ministria duhet marrë masa specifike në shkolla sipas çdo grup moshe të fëmijëve. Kur ka mbetur më pak se një muaj nga data zyrtare e fillimit të shkollës dhe ende nuk dihet se si do të zhvillohet mësimi, epidemiologët thyejnë heshtjen. Sipas tyre në 14 shtator nxënësit duhet të rikthehen në shkolla, por me masa specifike sipas çdo grup moshe. Ilir Ali Mehmeti, duke u referuar raportit më të fundit të qendrës europiane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve, thotë se moshat nën 18 vjeç
janë më pak të rezikuara nga pasojat e COVID-19-s. Transmetimi ndërmjet fëmijëve nga fëmija në fëmijë dhe nga fëmija në mësues është i pazakontë. Pra, është mundësia të ndodhë, por është tejet i ullët. Dhe shumë i ullët se sa transmetimi komunitar. Nuk mendohet se do ketë një problem, bazuar mbi të dhënat që janë gjetur nga hetimi epidemiologjik, nga studimet vëzhgimore dhe nga raportimet e të gjitha shteteve europiane që i kanë shkollat e hapura. Në mënyrën direkte mund të shifni ne nga 1 qershori kemi çerdhe dhe kopshtet të hapura dhe nuk kemi parë të ndodhë ndonjë çudi në këtë lloj niveli. Epidemiologu Ali Mehmeti rekomandon Ministrisë së Arsimit të marrë masat e higjienës dhe distancimit fizik sipas moshave dhe cikleve të shkollës. Çerdhe nuk duhen të logjikojnë si kopshtet, kopshtet jo si filloret, filloret jo si nëndëvjeçaret, jo si gjimnazi, pra ka një gradient. Nuk mund të marrë një mas tani për gjithë sistemin para universitar, pse se janë shumë të ndryshme. Një gjimnazist nuk mund të krahasohet dot me një fëmijë të shkollës fillore. Pra duhet i marrim të gjitha këto gjëra bashkë dhe pastaj të vendosim masa të përshkallëzuar. Ministria e Arsimit ende nuk ka një vendim përfundimtar në lidhje me mënyrën se si do të zhvillohet mësimi pas datës 14 shtator dhe as ka bërë publike masa specifike, veçanërisht në shkollat që zhvillojnë mësime turne për shkak të numrit të madh të nxënësve. Madje këtë përgjegjësi ministria ka vendosur ta ndajë me prindrit duke kërkuar mendimin e tyre përmes pyetësorëve në lidhje me rikthimin ose jo të fëmijëve në shkollë. Ndërkaq, burime për adysjenen nga Komiteti Ekspertëve bëjnë me dije se viti shkollor do të fillojë në 14 shtator, por mësimi do të jetë i alternuar mes online-it dhe atij në klasë. Ndërsa për shkollat që nuk kanë numër të madh nxënësish, mësimi është menduar të zhvillohet me turne për shkak të pandemisë. Kakofoninë e informacioneve shton edhe më shumë vetë Organizata e Shëndetit Botror, OBSH, thotë se ka frikë për një rritje të numrit të rinjve të infektuar nga koronavirusi në të gjithë botën. Shumica e tyre nuk e dinë se janë të prekure, por rrezikojnë grupet më të cënueshme të popullsisë. Kjo deklaratë e vështirëson edhe më shumë vendimin që duhet marrin qeveritë për nisjen ose jo të shkollës në shtator. Koronavirusi po përhapet nga persona të moshave 20, 30 dhe 40 vjeçare, shumica e të cilëve nuk e dinë se janë të infektuar dhe po rrezikojnë grupet e cënueshme. Shqetësimi ringrihet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila thotë se këtë muaj numri të rinjve të infektuar në botë është rritur ndjeshëm, duke vënë në rrezik të moshuarit dhe personat me probleme shëndetësore në zonat me popullsi të dendur. Pandemia po ndryshon, persona në të 20-at, 30-at apo 40-at po nxisin gjithnjë më shumë përhapjen. Shumë prej tyre nuk e dinë se janë të infektuar. Rritja e rasteve të reja ka detyruar shumë vende të rikthejnë masat e kufizimit, ndërsa vjen ethshëm gara për krimin e një vaksine për virusin që ka gjunjëzuar ekonomitë, u ka marrë jetën më shumë se 770.000 njerëzve dhe ka infektuar gati 22 milion të tjerë. Shpërthimet të reja po raportohen në vendet që duket se e kishin vënë në kontroll pandeminë, përfshirë Vietnamin, i cili deri më tani nuk ishte regjistruar asnjë transmetim të brendshëm për shkak të masave agresive të kufizimit. Çështja që shqetëson të gjithë tani që edhe pushimet e cunguara po mbarojnë është fillimi i vitit ri shkollor. I mbyllur ashtu si me urgjencë prej fillimit të pandemisë dhe i vazhduar në kushtet e shtëpisë, ca nga televizori dhe ca nga celulari i prindrit, viti që kaloi mund të quhet një vit gjysmak për fëmijët, por nëse mund ta lëmë pas një gjysmë sezoni shkollor ashtu si çiku dhe mund ta quajmë edhe të përfunduar, edhe pse kjo ka një debat më vete, çështja tani është se erdhi viti i ri shkollor. Shtatori është vetëm pak ditë larg dhe ende s'ka një vendim se çfarë do të bëhet me shkollat. Sot pati një tentativë për ta sjellë në vëmendje këtë temë me daljen në rrjetet sociale të dy ministrive të qeverisë. Ministri i Arsimit, edhe pse urrek të ishte e qartë se zgati të pres fëmijët në shkolla, dhe Ministri i Shëndetësisë mbështeti duke thënë rregullat e përditshme për një protokoll të caktuar në shkolla, përgjigjja nëse do të shkojnë fëmijët në klasë apo jo nuk erdhi. Të mësuar tashmë me mungesën e përgjigjeve të sakta edhe kur është mundësia për t'i marrë ato, do të mundohemi të kuptojmë diçka më shumë përmes njerëzve që pranojnë të flasin për të diskutuar mbi çështjet e arsimit. Ne do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë ish drejtoreshën e arsimit, zonjën Majlinda Keta, njëkohësisht edhe pedagoge e shkencave sociale. Përshëndetje dhe faleminderit që pranuat të flasim për një nga temat më të nxehta që është fillimi apo jo i shkollës. Patjetër për bërë një pikë tepër të nxehtë për publikun shqiptar, pasi ashtu siç e theksua dhe ju në komentin para hyrës, ne kaluam 3 muaj eksperiment të mësimit online, por viti i ri shkollor nuk mund
të filloj me një eksperiment në vijim, apo me një rieksperimentim e cila do të sënonte jashtëzakonisht shumë situatën e nxënjes në fëmijët tanë dhe do të krijonte dhe pasoja të rënda në situatën e stresit psikologjik dhe të mos të angazhimit të tyre real brenda procesit edukativ. Ju kuptoj, zonja Kerra, dua t'ju bëj një pyetje direkte. Nëse do t'ju pyes juve, a do të ishit dakord që fëmijët tuaj ose më saktë mbesat të shkonin në shkollë si normalisht, pra në muajin shtator? Jeni dakord? Unë do t'isha shumë dakord për të rehabilituar psikologjikisht fëmijët tanë. Do t'isha shumë dakord për të ekzistuar mundësia për të rikthyer në bankat e shkollës pasi fëmijët tanë që nga nëntori i vitit të kaluar dhe deri tani kanë kaluar dy katastrofa natyrore me pasoja të rënda në procesin e vetë edukativ, të cilët kanë krijuar probleme të mëdha të stresit, ankthit dhe pasigurisë tek vetë ato, po përballë dëshirës për të kthyer në bankat e shkollës. Neve do duhet të analizojmë në mënyrë tepër detajiste si shtet maksimizimin e efektshmërisë për të mbrojtur nga COVID-i në rastet e kthimit dhe maksimizimin e efektshmërisë nëse zgjedhjet tona do të jenë të alternuara midis kthimit në bankë edhe pjesës së kthimit në mësimin online. Midis këtyre dy situatave do të preferoja që ne të tentonim të shkonim tek e para. Dhe meqense ju ma dhatë këtë rast për të bashkëbiseduar publikisht, thirrja ime e parë do të shkojë drejt gjithë publikut shqiptar. Në këto ditë të mbetura, ne duhet të jemi tepër rigoroz në zbatimin e masave anti-Covid. Kemi apo nuk kemi fëmijë në kushtet e arsimimit drejt bankave të shkollës për data që fillon për para universitarin apo për studentët, po le të japim frymë një dëshire të madhe me pasoja shumë të mëdha pozitive drejt fëmijëve, me sjelljen tonë të përgjegjshme, me qëllim që kontaminimi i popullatës dhe siguria e popullatës të lehtësojë kthimin e fëmijëve në bankat e shkollës. E kuptoj. Ashtu siç e theksuat dhe ju dhe unë kam dhënë një intervistë dje, vendimarrja për kthimin në bankat e shkollës nuk është thjesht dhe vetëm e një ministri të arsimit. Se edhe të doj ministri i arsimit, referencat tona në shifrat e ditëve të fundit të prekjes në COVID, do doja që të saktësoheshin edhe në detaje në ditët në vijim. Ne sot themi që kemi 155 prekur, por ne nuk dimë asnjëri prej nesh se sa janë testuar në cilët 155 janë prekur. Asnjëri prej nesh nuk di se sa nga këto 155 kanë pasur target group testimi ose ekzekutimi të testit në ato mosha që neve presim që mbas një muaj të kthehen në bankat e shkollës. Pra dhe sjellja e Ministrisë së Arsimit për kundrejt sigurisë së kësaj popullate të pritshme në bankat e shkollës ose në alternim online të bankat e shkollës duhet të jetë tepër e konceptuar ndryshe. Për të mos haruar që ju sapo dhat një intervistë apo një disa detaje ku OBSH-ja ka tentuar të tërheqë vëmendjen publike të gjithë botës që sjelljet e të rinjve, pra ne shkëputemi këtu tek mosha 15-18 dhe pjesa universitare, pra shkolla e mesme dhe universiteti, por janë ato që po e shpërndajnë më tepër pjesën e COVID-it dhe për të cilat e detyroi një ministër apo shumë ministra apo një shtet të tërë të organizohet në konceptimit e një sistemi edukimit të fragmentuar për secilën moshë. Tjetër vendimarrje kërkon angazhimi dhe çuarja e fëmijës në çerdhe. Tjetër kopshti dhe shpjesa e shkollës fillore dhe tjetër ajo e ciklit të lartë nënvjeçar dhe më pas shkolla e mesme dhe shkolla e lartë. Kjo është një vendimarrje e cila nuk është fort e lehtë në rast se sot ju neve flasim, bashkitë nuk kanë bërë detyrat e tyre për gjithë pastrimin dhe sigurimin e një baze materiale që është pro protokolleve dhe manualeve anti-Covid. Kjo nuk do të jetë asnjëherë e realizueshme nëse ne në formën e alternuar shteti ende nuk ka menduar që për gjithë ato fëmijë që lan pas dhe nuk patën mundësi as të lidhjes online në mësim, nuk ka siguruar një tablet,
Ne përsëri e kemi të pamundur, në rast se do të lejmë në rastësinë e tyre të kreativitetit mësuesit tan, nëse nuk i kemi filluar të përfshijmë në kualifikime specifike, pasi të bërit e mësimit online kërkon një aftësinë dhe kompetencë jashtëzakonisht të madhe digjitale dhe kreativitete për çdo mësues dhe ne nuk mund të eksperimentojmë për të kaluar 3 muajt e fundit vitit kaloi, por duhet të rikonceptojmë dhe të besojmë se vitin mund ta konsumojmë edhe në kushtet e online-it ose të alternimit dy formësh, me disa mësues të cilët do të jenë të ndryshëm në mënyrën se si sillin kreativitetin, mënyrën se si vlerësojmë, pasi ne kemi pasur mësues që në kushtet e mësimit online, edhe në shkolla me emër po edhe me brendçe të huaj, arrin të i shkruajnë fëmijës nuk ishte aktiv. Një fëmijë 5 vjeç, një fëmijë 6 vjeç, një fëmijë 7 vjeç e ka pasur një ngjarje të jashtëzakonshme që ajo klasa e parë e ndërruar nga gjithë familja dhe ai vetë të mund të bëjë në kushtet e mësimit online, që ajo festa e abetarës si kemi bërë ne të gjithë, të bëjë online ose të mos bëjë fare, dhe ndërkohë kjo mësuese të mund të gjejë guximin të shkruaj, nuk ishte aktiv në orën e mësimit online. Ne duhet rikonceptojmë sistemin në favor të dy mësimeve, të kthimit në bankë dhe të kthimit në bankë dhe pjesën online. Për këtë të dytën, shteti tashmë duhet japi llogari publike se ku është me 3 muajt e eksperimentit që bëm të gjithë ne. Për ato fëmijë që nuk mundën, për ato familje që nuk mundën për arsye financiare dhe ekonomike, për gjithë ato mësues që nuk kanë atë lloj aftësimi për ta bërë këtë lloj mësimi, për atë menaxhim të madh programor që i duhet universiteteve shqiptare për të bërë realisht një orë interaktive dhe për të krijuar një sistem vlerësimi dhe një sistem i cili edhe në formën e testit do të ndryshojë totalisht mënyrën e sjelljes institucionale. Zonja Keta, pavarësisht dëshirës që kuptoi nga deklaratat e dy ministrive sot, asaj të arsimit dhe shëndetësisë për të filluar mësimin normalisht në shkolla, a mendoni se është gati për ta bërë këtë ministria e arsimit, ndërkohë që edhe ju vetë thoni që duhet një koncept ndryshe? Unë do t'i kërkoja Ministrisë së Arsimit disa të dhëna urgjente që duhet i japi publikisht se çka ndodhur që nga dita kur janë shkëputur mësuesit me shkollën dhe me mundësitë e kualifikimit. Mos harojmë që çdo prim ka konsumuar një vështirësi të jashtëzakonshme me përdorimin e tekstit në kushtet e online-it dhe Ministria e Arsimit do të mund të jepte një informacion se sa nga ato tekste në përdorim ka kaluar nga votuesit në rastet e ritenderimit për vitin e ri shkollor në versionin online. Do t'i kërkoja Ministrisë së Arsimit se sa ka shtyrë pushtetin vendor që t'i japi llogari publike për gatishmërinë e infrastrukturës arsimore në favor të gjithë protokolleve anti-Covid, por edhe të hapësirave të cilët do duhet të ndahen në disa pjesë të komuniteteve në shkollave ku neve kemi edhe 40 nxënës në klasë. Ka shtyrë gjithashtu Ministrinë e Shëndetësisë, e cila sot mbase do të ishte shumë e udhës që qeveria shqiptare të siguron të mësuesit shqiptar që ato do të ishin të parë që do të përfitonin dhe për vaksinën anti-Covid dhe për vaksinën e stinës të gripit, e cila përkohë me fillimin e vitit shkollor dhe alternimi i Covidit dhe pjesës gripale në rastet e kthimit në bankat shkollore do të shtonte shumë rrezikshmërinë e jetës. Marrim rastin që i shprehim dhe ngushëllimet familjes së specialistit arsimit që humbi jetën sot pikërisht nga Covidi dhe kthimi i fëmijëve, ndonse për fëmijët e vegjël nuk është kërcënuese në atë masë sa është për ne të rriturit, por fëmijët janë portatorë nga familjet e tyre drejt mësuesve, që do të sillte edhe një gjendje kolapsi për gjithë burimet njerëzore që shërbejnë në sistemin arsimor. Prandaj Ministria e Arsimit sa ka detyra që lidhen me kurrikulën dhe përshtatjen, me mundësinë e laboratorëve, me mundësinë e pajisjes me tableta, ka dhe detyrën për të shtyrë ministritë e tjera dhe pushtetin vendor të kërkojë llogari për tyre. Dhe sigurisht për mua, kjo gjendje emergjente për vitin shkollor duhet menaxhohet në nivel qeverie, po pse jo edhe në nivelin e një emergjence kombëtare që duhet marri kompetencat e presidentit Republikës që të kalojë mbi palët. Politika në këtë moment, kur fëmijët janë me dëshirën për të kthyer në banka, pas edhe prindrit, tashmë në këto pyetësorët e kam thënë këtë, duhet menaxhohet me një siguri e cila vjen nga shumë aktorë dhe shumë partnerë, të cilët pa haruar dhe biznesin mund t'jen dhe duhet t'jen në krah të gjithë fëmijëve. Sot e gjithë shoqëria shqiptare në momentin që ne debatojmë, duhet gjej
pikën e përgjegjësisë që ka, duke filluar nga sjellja e përgjegjshme për të mos jemi, për të mos qenë pre e, po një popullate që rrit rekordet me Covidin, nëse duam të kthejmë ato fëmijë në banga dhe duhet i kthejmë të gjithë në banga. Për psikologjinë e tyre, për stresin që duhet i menaxhojmë, duhet i kthejmë. Ne duhet të jemi përgjegjshëm për sa i përket masave tona individuale dhe përgjegjshmëria të jetë personale. Në rastin e duam që t'i kthejmë këto, biznesi sot duhet të orientohet i gjithë që në gjithë ato zona të thella, një tablet për një fëmijë, për një familje, të mund të jetë një mbështetje e cila do t'i krijonte një akses të barabartë. Ndërsa Ministria e Arsimit duhet i ketë bërë detyrat me kohë, duke filluar nga tekstet, mësuesit kualifikimit dhe sot bota, ku ne të dy diskutojmë, a do t'i lejojmë prindrit të marrin pjesë në Google Classroom, a do t'jetë e hapur, a do t'ken akses prindët për të parë çfarë ndodh me fëmijën e tyre online. Por gjithë ato shtete që tani që ne flasim kanë vendosur që të fillojnë vitet e reja shkollore me kushtet e online. Në rast se i kthejmë ne duhet të fillojmë studimet që nga tregu i autobusëve publik kur shkon fëmia në shkollë, që nga ato makinat furgon që përdoren për fëmijët në shkollë. Pra është një debat i madh ku paraprim Ministria e Arsimit dhe sigurisht vizioni është gjëja më thelbësore. Nuk duhet prisni të drejtoheni ju apo ne bashkë të jemi në këtë datë të vonë të gushtit të diskutojmë, po duhet ishim qartësuar për këto, por s'ka gjë. Edhe vonë pse jemi, kemi ditë përpara për të marrë secili përgjegjësinë e vet. Fëmijët duhen kthyer në shkollë. 2 ditë apo 5 ditë, gjithçka duhet jetë në favor të tyre, sigurisë së shëndetit e para dhe së sigurisë të një shëndeti dhe mirëqenie mendore pikë së dytë. Pra, zonja Keta, duke parë deklaratat e dy ministrive, por edhe përgjigjet tuaja për gjithë sezonin e ri shkollor, pra, mendoni se do të jetë shumë e vështirë për të filluar shkolla në datën e caktuar, pra në shtator? Do t'ju përgjigjem sinqerisht për këtë pikë. Nëse dy ministret zgjodhën komunikimin online dhe nga ana tjetër dëshira jonë është për të kthyer në banga, them drejtën, kjo lloj performance nuk është pro asaj që neve diskutuam, të kthimit në banga. Operativiteti në këtij momenti është ai që do të fali besim publik, është ai që do të japi detajet e sigurisë për të rikthyer në bankat e shkollës. Se sa është njëherë, konceptimi i këtyre 155 ditëve sotme duhet filloj të fraksionohet sa nga këto janë moshe re. Sa nga moshat e reja duhet testohen dhe sa do marrim kampionim për të treguar diferencën e sjelljes institucionale që do bëjmë për kopshin, për nëndjeqaren, për shkollën e mesme dhe për universitetin. Gjithë se cili prej tyre kërkon një analizë detajiste, do të sa të dhëna që duhet të ndryshojnë nga ajo e kaluar ajo në tepër konservatore në përpunimin e statistikave që po ato mbaj më në 35 vite arsim po ato statistika kemi përpunuar dhe nga ana tjetër do të sa vizionar vendimarës që nuk mund të bëjnë vetën, po duhet jenë krye koordinator të situatës të alternuar midis pushtetit vendor, Ministrisë Arsimit, Ministrisë së Shëndetësisë dhe komunitetit të madh të prindërve. Zonja Keta, le të ngelemi edhe një herë te deklaratat e dy ministreve të arsimit dhe të shëndetësisë. Duket sikur dëshira apo bindja është e madhe për të filluar vitin shkollor, por nga ana tjetër ato deklarojnë që nuk varet nga ne, por nga task forca. Vërtet Ministria e Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë nuk kanë fuqi të marrin vetë një vendim pra për të nisur shkollën ose jo, por duhet presin një vendim nga task forca. Kur edhe nëse do i qëndrojmë ide se vërtet janë shkencëtarët ata që vendosin, por në këtë rast shkencëtarët e task forces tonë nuk janë shumë larg, apo jo, brenda një shteti janë. Pra, përpara se të dilni në këtë deklaratë, dy ministrit, a mos do të ishte më mirë që të ishin konsultuar saktësisht dhe pastaj të bënin me dije për vendimin, pasi edhe epidemiologët thonë që rreziku është i ulët për moshat 9-18 vjeç. Ashtu është e vërteta. Unë prandaj ju thash, nëse neve duam të shkojmë paralel me atë dëshirën që shprejmë publikisht dhe nga një anë dy ministret bëjnë mirë që shpërndajnë një lajm pozitivist për të kthyer dhe nga ana tjetër e limitojnë, i krijojnë kufit lajmit në raport me task force-ën, unë do doja të thash edhe një herë përsëris së frazën. Task force-a nuk mund të operojë me arsimin ashtu si operohet me një informacion publik përgjithshëm që neve japim si popullat shqiptare me task force marrim dhe japim çdo ditë, që themi numrin e të vdekurve dhe pjesën e njerëzve që kanë
rezultuar pozitiv nga testimet e bëra. E thash dhe njerë, ne themi 155, por në raport me sa testime në ditë kanë dalë 155. Tashmë që nga dita që dy ministret kanë shprehur vullnetin e tyre, unë kam bindjen që dhe task force-a, pjesa e rubrikës më speciale që do tjetë, që do t'i drejtohet këti publikut mapë, pasi bëhet fjalë për bi 600.000 fëmijë dhe student që kthehen në një aktivitet të themi normal, nëse neve do të kthehemi në bangat e shkollës, por në një normalitet të ri, në rast se do kthehemi me alternimet online dhe në bangat e shkollës. Nëse ne i duhet i paraprime pozitivitet këtij alternimi, task force-a duhet ketë një plan të detajuar të përkushtimit ndaj këtyre elementeve, duke konsideruar dhe edhe zotin Ali Mehmeti që e dëgjova me vëmendje nga ju, i cili dhe jam pro ti, raportimi i prekjes me moshat të ndryshme që ka pikërish fraksioni edhe para universitar dhe universitar është totalisht i ndryshëm. Prandaj, e para më shumë se dy ministre, task force-a duhet krijoj konceptin e ri institucional të raportimit dhe të ndjekjes së COVID-it në raport me dëshirën publike, sepse edhe prindrit vetë e kanë goxha dëshirë për ta kthyer një fëmijë, pasi shohim pasojat gjithë secili prej jush që jeni më të ri, po dhe unë në mbesat e mia shikoj pasojat e mësimit online. I kam marr malli për shokët, i mungon shkolla, të pyet a do jetë më shkolla ashtu, po pse shkollë quhet kjo? Të gjitha këto janë pse. Në rast se do lodhin fëmijën që 5 vjeç kur futet në parashkollor, do të krijoj pasoja për sistematikën e dijes, po dhe të logjikës, qoftë edhe formale të fëmijës në vitet në vijim. Prandaj leti paraprime këtë diskutim tonin kështu publik, që nesër të shohim një task force që të tejkaloj pritshmërit që ka një masë madhe prindrish, na fusni dhe në gjyshrit, për t'i kthyer fëmijët në shkolla, po në shkollat sigurta, dhe në shkolla për t'u përshtatur në raport me asistencën psikologjike që kërkon një fëmijë që kthehet mbas, ta pranojmë të gjithë, 3 muajve eksperiment me mësimin online. Pra, le të ngjelemi te çështja shumë delikate e mësimit online, se çfarë fitojnë fëmijët dhe çfarë humbin. Për ta rikthyer edhe një herë, pra, gjysma e vitit që shkoi ishte një humbje e madhe për arsimin, pasi çdo gjë u ndërpre dhe nëse nis edhe një herë po kështu, pra online, a mendoni se i arrin synimet e mësimdhënies? Absolutisht do të jemi shumë të goditur, do të jemi më të goditur se sa lam 3 muajt e fundit, pasi 3 muajt e fundit të gjithë nisëm që do të mbaronin shpejt, po na kapën 3 muaj. Ndërsa fillimi një viti të bëm si të nënditur faktin që mund të mbarohet viti edhe kështu si u nis. Dhe nga ana tjetër të pa marr masa për të kaluar në një start të ri të mësimit online, dhe unë them që nuk jemi mirë këtu. Nuk është se ne gjatë muajit fund korikut apo në gusht të kemi dëgjuar që Ministria e Arsimit të ketë paraprirë një trajnim masiv, kualifikim masiv të mësuesve për kompetencën digjitale. Nga qeveria shqiptare, nga gjithë shteti shqiptar, nuk kemi dëgjuar asnjëri që mësuesve të gjithë sistemit arsimit para universitar dhe atyre universitar t'i janë ofruar kompjutera, laptop, tableta. Nuk kemi dëgjuar asnjë gjë për platforma të blera nga shteti shqiptar për kundrejt cilave të bëhen dhe platformat e kualifikimit. Nuk kemi dëgjuar nga asnjë botus i librit shkollor që të ketë nxjerrë një botim i cili të jetë përshtatur për mësimin online. Nuk kemi dëgjuar asnjë pushtet vendor i cili të jetë përshtatur me kushtet e një online të mundshëm, por dhe me kushtet e një shkolle të kthyer në 2 apo 3 ditë për të alternuar format. Nuk kemi dëgjuar asnjë biznes që në muajt korik dhe gusht, mbasi lam qershorin për para universitarin dhe korikun dhe ne në fakt në fund në fillim të gushtit kemi mbaruar si universitar, kemi dëgjuar asnjë nga biznesi i cili minimalisht sipas një ndarje të hartës së nevojave që duhet këtë bërë Ministria e Arsimit dhe Ministria e Shëndetit dhe e Punëve Sociale të mund të ketë asistuar në familjet në nevojë për ato fëmijë që neve i kanë humbur dhe 3 muajt e eksperimentit. Nuk kemi dëgjuar asnjë donator që në ato që asistojnë në Shqipërisë për çështjen e Covidit, duke filluar dhe nga konceptimi i Bashkimit Evropian apo për ndihmat që janë dhënë financiare për tërmetin, që të ketë prioritet pikërisht këtë lloj startimi normal dhe në funksion të rikthimit të masës më të madhe të popullatës në normalitet. Janë 640.000
të gjithë së bashku, pa futur këtu masën e madhe të mësuesve të pedagogëve, pa futur këtu dhe ndikimin që ka kjo masë e madhe në familjet e tyre. Tani është shoqëria shqiptare në provë, se si do të krijoj apo s'do të krijoj imunitetin e sjelljes së vet masive institucionale në raport me Covidin në një startim të ri. Ne menduam se do kalonim 3 muaj dhe viti i ri do na gjente ndryshe. Në fakt realiteti i përbotshëm është i kundërt. Atëre le të japim frym të gjithë, duke filluar nga përgjegjësia personale e secilit, por dhe gjitha të listimin e fundit që ne nuk i kemi dëgjuar, por i gusht, të tentojnë që për një muaj e gjysë të kapim rrotat dhe shpejtësinë e duhur të rrotave për të hequr institucionin shkollor në normalitet. Fituam fëmijët, fituam të rritë, kemi fituar davan të gjithë. Jo se ato nuk preken dhe ne kemi imunitete, por ato nuk preken vetë, por mund t'jenë portatorët më të mëdhej të mundshëm për pjesën tjetër të popullatës, që vetë institucioni shkollor është i detyruar të ketë kontakte masive për ato moshat përtej. Një gjysh që çon fëmijën në shkollë dhe që e merr, një prindje që çon dhe e merr, është në kontakt me këtë institucion. Unë uroj që neve ta kalojmë edhe mendimin e ju medias, të cilët dhe ju vetë duhet kërkoni detaje të sigurisë se pikë së parë, përpara se jemi profesionist, jemi prindër, jemi gjyshër dhe këtë moment duhet ta kalojmë të gjithë së bashku. Zonja Keta, nuk mbeti gjë tjetër veç se t'ju falenderoj që pranuat të flisni për një nga temat më të nxehta, siç është ai fillimi ose jo i sezonit të ri shkollor. Është kënaqësi. Spoti shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Partia Demokratike akuzon qeverinë se ka lënë me mira nxënës në terr informativ për nisjen e vitit të ri shkollor në mungesë të një plani konkret. Kryeministri Nike Edi Rama zgjodhi sërish plazhin përpara 640 mijë nxënësve dhe studentëve. A i vazhdon të hesht, nëse qeveria ka në një plan për hapjen e shkollë ose jo të shkollave në shtator. Kanë ftuar me SMS mësuesit të kthehen në shkollë dhe të përgatisin mjediset për fillimin e vitit shkollor, po askush nuk di asgjë çfarë do të bëhet. Ministri i Arsimit nuk ka nxjerr asnjë udhëzim përveç datës së fillimit të vitit ri shkollor për mënyrën se si do të fillojë mësimi online, në klasë apo në kushtet e distancimit fizik apo i alternuar. Sipas një llogarive të thjeshtë, janë më shumë se 8000 nxënës që mësojnë në shkollat e shkatruara nga tërmeti. Me pandeminë, situata është rënduar edhe më shumë për shkak se qeveria nuk ndërtoi asnjë shkollë të re deri më tani. Duket qartë që qeveria nuk ka një plan masash të detajuar për fillimin e vitit shkollor. Nuk ka buxhet dhe nuk ka as vullnet dhe as dëshirë të zhvillojë arsimin e fëmijëve dhe të rinjve shqiptar. Institucionet shqiptare kanë nisur të informojnë qytetarët që në 6 gusht në lidhje me rregullat e reja të vendosura nga pala greke për kalimin e kufirit. Ky është qëndrimi i Ministrisë së Jashtme pas akuzave të presidentit dhe opozitës që pretendojnë se qeveria nuk bëri asgjë për të shmangur situatën e krijuar në KKV. Ministria e Jashtme mohon akuzat e presidentit Meta dhe të opozitës për mungesë informimi të qytetarëve mbi kushtet e lëvizjes drejt shtetit grek. E kontaktuar nga dy, ministria informon se reagimi i institucioneve shqiptare ka qenë i koordinuar, duke nisur me një komunikim të policisë së shtetit të nesërmen e njoftimit nga pala greke. Menjëherë pas njoftimit nga pala greke, institucionet shqiptare janë koordinuar për informimin e qytetarve. Policia e shtetit ka shpërndar një komunikim mbi oraret e lëvizjes në pikat e kalimit kufitar me Greqinë. Në datën 6 gusht, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme ka rikujtuar qytetarët për këto rregulla më 12 gusht. Nga ana tjetër, opozita shpërsoi akuzat ndaj qeverisë. Njësoj si Partia Demokratike, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim kërkoi hetim nga Prokuroria e Posaçme të Kryeministrit, një herë është ministër i Jashtëm Edi Rama, për mos informimin e qytetarëve. Duhet të sqarohet zbardhë deri në 1 e duhet të çohet deri në fund çdo përgjegjësi penale që rëndon me kryeministrin dhe ministrin e Jashtëm Edi Rama, se pse nuk i informoi shqiptarët me të gjitha mjetet e komunikimit shtetëror e privat për vendimin e qeverisë greke. Së dyti, përse nuk ngriti asnjë strukturë shtetërore për të parandaluar e menaxhuar situatën që mund të përvijonte e të përshkallëzohej. Të hënën presidenti Meta akuzoi qeverinë se nuk mori asnjë mas për informimin në kohë të shqiptarëve që donin të udhëtonin drejt Greqisë, çka rezultoi sipas tij me krizën humanitare të KKV-s. Sipas kreut të shtetit, ambasada shqiptare në Athinë kishte njoftuar qeverinë që në datën 5 gusht për vendimet e shtetit helen për kalimin në pikat e saj kufitare.
Greqia ka vendosur që të lejojë emigrantët shqiptarë të kryejnë procedura ligjore me pasaportat skaduara deri më 31 dhjetor të këtij viti. Vendimi është bërë publik nga Ministria e Brendshme e Shtetit Fqinj. Kjo erdhi pas kërkesës së komunitetit shqiptar në Greqi dhe insistimit të ndërmjetësit ndërkulturor në administratën e decentralizuar të Athinës Fatos Malaj, i cili publikoi edhe vendimin e organeve helene. Me anë të këtij vendimi, shqiptarët mund të udhtojnë drejt Greqisë me pasaportat skaduara ose që skadojnë gjatë vitit 2020. Gjithashtu mund të kryejnë të gjithë shërbimet që lidhen me çështjen e lejeve të qëndrimit. Skadimi i pasaportave të emigrantëve shqiptarë dhe vonesa në rinovimin e tyre për shkak të pandemisë i ka dëmtuar ndjeshëm ata në përditshmërinë e tyre. Gjykata e Gjirokastrës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për shoferin e ambulancës që shkaktoi aksidentin tragjik në dalje të pikës kufitare të Kakavijës ku humbi jetën një fëmijë 10 vjeçar nga Lesha. Është dhënë masa e sigurisë për shoferin e autoambulancës Admir Golemi, i cili përplasi për vdekje 3 ditë më parë një fëmijë 10 vjeçar nga Lezhë, në afërsi të kthesës së fshatit Bularat, gjatë kthimit nga pika kufitare e Kakavijës. Prokurore e çështjes Ermira Muneli paraqiti faktet e mbledhura nga grupi hetimor, në bazë të cilave kërkoi që ndaj drejtuesit të ambulancës të vendosej masa e sigurisë arrest me burg. Ndërkohë avokati i panderuit Shirim Rabaj ka deklaruar para gjykatës se klienti i tij ka qenë brenda normës së shpejtësisë së lejuar dhe se kishte zbatuar vetëm rregullat. Ndërkohë që vetë shoferi i autoambulancës deklaroi para gjykatës se në momentin e përplasjes ai po transportonte një të sëmurë nga Kakavia drejt spitalit të Gjirokastrës. Menjëherë më ka prerë rrugën fëmia 10 vjeçar i cili ka dalë furishëm nga krau i majtë i rrugës, mësohet të jetë shprehur drejtuesi i ambulancës. Sipas tij shpejtësia e automjetit në momentin e aksidentit ishte 75 km në orë. Por pavarësisht deklarimeve, në fund gjykatësja Blerta Çibuku ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për shoferin e autoambulancës deri në përfundimin e plotë të hetimeve. Të gjithë punonjësit apo individët e larguar nga puna në sektorin e transportit publik do të përfitojnë një pagë shtesë 26.000 lekë. Vendimi ka hyrë tashmë në fuqi dhe është i vlefshëm edhe për individët që kanë përfituar më herët nga paketat mbështetëse të qeverisë. Të gjithë të punësuarit apo ishtë të punësuarit në subjektet e transportit publik do të përfitojnë një ndihmë financiare nga qeveria në masën e 26.000 lekëve për shkak të situatës së COVID-19. Sipas vendimit të publikuar në fletoren zyrtare, kjo pagesë shtesë vlen edhe për punonjësit e transportit publik qytetas dhe ndërqytetas, që mund të kenë përfituar më herët nga dy paketat mbështetëse të qeverisë. Aplikimi për përfitimin e këtij bonusi i barazvlefshëm me pagën minimale do të kryhet nga subjekti të punësuarit. Në rastet e mos aplikimit, ndihma financiare për këto individ do të jepet më njëherë pas miratimit nga administrata tatimore të aplikimit individual të tyre. Transporti publik është një ndër sektorët më të prekur nga pandemia, për shkak të masave izoluese për parandalimin e përhapjes së COVID-19, ku detyruan të bllokojnë aktivitetin për më shumë se 3 muaj. Ky sektor numëron rreth 10.000 persona të punësuar në të gjithë vendin. Rënia e fortë e eksporteve është reflektuar veçanërisht në disa sektorë dhe kompani që kanë mbajtur peshën kryesore në plotësimin e kërkesave që kanë ardhur nga tregjet e huaja. Fasonet që kanë pësuar goditje më të madhe, po riorientojnë në prodhimin drej maskave dhe veshjeve spitalore. Rikthimi në normalitet i eksporteve shqiptare do të varet jo vetëm nga ecuria e prodhimit vendas, por mbi të gjitha nga situata në tregjet ndërkombëtare. Fasonet që janë grupi i tretë më i eksportuar në vend kanë pësuar në korrik një rënje vjetore prej 6.6%, kjo për shkak të varësisë shumë të madhe nga kontratat me Italinë. Përballë vështirësive të shumta, sektori ka nisur ristrukturimin, ku prodhimi tekstileve po orientohet drejt maskave dhe veshjeve mjekësore, ndërsa po rezulton më i vështirë për prodhimin e këpucëve. Për sa i përket eksporteve të mineraleve dhe lëndëve djegëse, që në korrik u tkurën me 3.6%, ecuria u ndikua nga situata e Bankers Petroleum, që është eksportuesi më i madh në vend. Ai ndërpreu përkohësisht prodhimin në prill dhe maj, dhe tashmë është rikthyer në normalitet. Gjithsesi edhe në korrik eksportet ishin më rënje, teksa shitje drejt Spanjës, si është destinacioni kryesor i Bankers, ran me 7.3%. Negativisht ka ndikuar edhe rënja e prodhimit të energjisë elektrike, si rrjedhoje moti të thatë. Sektori i tretë me rënjen më të madhe në eksport është grupi materiale ndërtimi dhe metale, me 1.3% në korrik. Kurum, prodhuesi kryesor i këtij grupi dhe eksportuesi i dytë më i madh në vend, po rikuperon aktivitetin pas një ndërprerje të përkohshme në fillimet e pandemisë. Kërkesa në Maqedoni dhe Kosovë, që janë tregjet kryesore të eksportit, është rritur.
Ecuri pozitive ka grupi ushqime, pije dhe duhan, për shkak të rritjes e eksporteve bujqësore, por edhe faktin se industria mbeti e hapur gjatë periudhës së karantinës. Tkurja e eksporteve është një lajm i keq për ekonominë shqiptare, pasi është një ndër burimet e rritjes së saj. Rrjedhimisht gjithçka do të reflektohet te recesioni i thellë që na rrezikon këtë vit, që sipas skenarit më të mirë atij të qeverisë do të jetë -5.7% dhe sipas skenarit më pesimist të Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim në -9%. Ndërruam të kishin kryeministrin përpara zgjedhjeve, por shqiptarët e Maqedonisë së Veriut do të mjaftohen vetëm me 100 ditë në këtë detyrë. Kjo pasi LSDM dhe BDI arrin marrëveshje për ndërtuar qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut, ku Zoran Zaev do drejtojë ekzekutivin edhe për 4 vite. 100 ditë që i shqiptarëve do të jetë në fund mandatit kur të afrojnë zgjedhjet e radhës, siç është bërë praktik. Lidhja Socialdemokrate dhe Bashkimi Demokratik për Integrim finalizuan marrëveshjen për koalicionin e bashkëqeverisjes në Maqedoninë e Veriut. Dy liderët Zoran Zaev dhe Ali Ahmeti u shprehën të kënaqur me pikat e dakordsuara. Zaev, i cili është i mandatuar për formimin e qeverisë së re të vendit, tha se në bazë të marrëveshjes, ai do të jetë në drejtim të ekzekutivit për 4 vite, ndërsa bashkë me Ahmetin bën të ditur se premtimi i kryeministrit të parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut do të bëhet realitet për të paktën për 100 ditë të këtij mandati. 100 ditë përpara përfundimit të këtij mandati qeveritar, partnerët e koalicionit LSDM dhe BDI me propozim të BDI-s do të emërojnë një kryeministër. Ai do të drejtojë vendin në 100 ditëshin e fundit të këtij mandati. Dhe duhet përshëndetur edhe guximi i zotit Zaev që për herë të parë në këtë vend 100 ditë do të jetë një shqiptar i propozuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kryeministër të vendit. Talat Xhaferi do të vazhdoj të mbaj postin e kryetarit të parlamentit edhe gjatë këti 4 vjeçari, si pas asaj që deklaroj paramedjave Zoran Zaev, ndërsa shtoj se qeveria e re do të fokusohet në sistemin shëndetësor për të përbaluar pandemin COVID-19 dhe në reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Ndërko pjesë e këti koalicioni qeverisës do të jetë dhe Partia Shqiptare Besa, si dhe Partia Demokratike Shqiptare. Specialistët e shëndetit në Amerikë pranojnë më në fund se COVID-i nuk është shkaktari kryesor i vdekjeve, por është vetëm i treti në radhë. Gjithsesi, shifrat zyrtare që raportohen që nga shpërthimi i pandemisë flasin për 5.4 milion raste pozitive dhe mbi 170.000 amerikanë që kanë humbur jetën nga virusi. Më shumë se 1.000 viktime janë shënuar në çdo ditë të muajit gusht në Shtetet e Bashkuara. Do kishte dashur që ne të ishim izoluar si Italia. Kur Italia u mbyll në karantinë, njerëzit nuk lejoheshin të dilnin nga shtëpitë. Për këtë arsye, ekspertët e shëndetësisë vazhdojnë të kërkojnë amerikanëve të jenë të kujdesshëm. Qindra mijëra jetë njerëzish mund të shpëtohen në qoftë se mbajnë maskë dhe në qoftë se nuk festojnë në oborët e shtëpive. Doktor Anthony Fauci paralajmëron se shumë nga pacientët që rezultojnë pozitiv mund të kenë probleme afatgjata shëndetësore. So we better be careful. Duhet të jemi të kujdesshëm kur themi se të rinj që nuk kanë përfunduar në spital janë mirë, kështu që lërini të infektohen se s'ka problem. Jo, ka problem. No, it's not okay. Për këtë shkak, numri viktimave është thuajse dyfishuar muajin e fundit në Florida. Ndaj Fauci edhe një herë kërkon amerikanëve që të besojnë tek shkenca. Niveli i përhapjes COVID-19 në Europë vjen të rritet, ndërsa Spanja ka numri më të lartë rasteve për popullat në 14 ditët e fundit. Shtetet të shumta janë vënë në lëvizje për të frenuar një val të dytë. Spanja është shndërruar në vendin evropian me më shumë raste me COVID-19 për popullat në 14 ditët e fundit. Deklarata vjen nga qendra evropiane për parandalimin dhe kontrollimin e sëmundjeve. Spanja tejkaloi Luksemburgun, duke shënuar një nivel prej 132 rastesh me koronavirus për 100.000 banor. Duke marrë shkas nga shtimi i të infektuarve dhe vatrave të përhapjes, qeveria e Madridit është vënë në lëvizje për të shmangur një val të dytë infeksioni. Rritje të rasteve ditore ka pasur edhe në shtetet të tjera si Malt, Rumani dhe Belgjik, ndërsa Greqia që po mundohet të shpëtoj sezonin turistik, thekson se ky sektor nuk është përgjegjës për rritjen e nivelit të përhapjes së koronavirusit të ri. Greqia nuk është më keq se vendet të tjera, rihapëm turizmin pashtuar ndonjë peshë të madhe për sistemin shëndetësor, thekson zëvendës ministri i mbrojtjes civile Nikos Hardalias.
Italia gjendet në një fazë të qetë pas kufizimit të jetës së natës, por rastet ditore vijojnë trendin në rritje. Autoritetet po ndjekin me përpikmëri procesin e kontrollimit dhe testimit të personave që mbërrin nga Kroacia, Greqia, Spanja dhe Malta. Ndërkohë Franca po kërkon të parandalojë një val të dytë të pandemisë dhe për këtë kaloi sërish Parisin dhe Marsejën në listën e qyteteve të konsideruara si zona të kuqe nga niveli i lartë i përhapjes. Vetëm në kryeqytet rastet janë 6 fishuar në 2 javët e fundit. Kancelaria Gjermane Angela Merkel kundërshton lehtësimin e masave kufizuese të vendosura për të luftuar pandemin koronavirus. Qëndrimi i liderës erdhi pasi rastet e reja në Gjermani janë dyfishuar gjatë javëve të fundit. Për këtë fenomen, Merkel fajsoi kontaktin e afërt me personave gjatë verës. Ne jemi në mes të pandemisë. Virusi është ende këtu edhe pse nuk duket. Nuk kemi akoma një vaksinë apo mjekim. Prandaj po shohim se shtimi i lëvizshmërisë dhe kontakteve mes personave ka çuar në rritjen e numrit të rasteve. Në Gjermani rastet janë dyfishuar në 3 javët e fundit. Ky është një zhvillim që nuk duhet të vazhdojë kështu, por duhet të ndalojë. Duket si një realitet paralel, por pamjet që vijnë nga Wuhani janë reale. Në qytetin ku e pati origjinën virusi që ka gjunjëzuar botën, sot festohet shkujdesshëm, mbahen festivale muzikor dhe kërcehet pa distancë sociale në pishinat mbushur me mijëra njerëz. Mijëra njerëz të ngjitur njëri pas tjetrit teksa kërcejnë në një pishinë gjigande gjatë një festivali muzikor. Nuk është një imazh i zakonshëm për vitin 2020, e megjithatë është të xhiruar gjatë fundjavës. Pikërisht në vendin nga ku shpërtheu pandemia, Wuhan, pamjet e të rinjve që festojnë në parkun ujor të Maya Beach e që duket t'i përkasin një realiteti paralel kanë pushtuar rjetin. Ajo që të gjithë pyesin është, si kaloi kaq shpejt Wuhani nga të qenit një qytet fantazëm, me rrugë të zbrazura dhe dyqane të mbyllura, në epiqendrën e festave të shturura në mesin e pandemisë globale. Të shumët janë ata që kanë shprehur alarmin në rrjetet sociale, megjithatë qyteti që u nënshtrua një izolimi të paprecedent në 23 janar, pasi aty ishin shënuar më shumë se 400 raste dhe kishin humbur jetën më shumë se 17 persona, nuk shënon asnjë infektim të brendshëm me koronavirus që prej mesit të muajit maj dhe gati 9.9 milion njerëz në qytet janë testuar për COVID-19, masa që pengon të grumbullimet nuk është më në fuqi. Megjithatë, ekspertët pretendojnë se edhe pse pjesa më e madhe e popullsisë është testuar, përsa kohë virusi është në qarkullim, ekziston rreziku i rishfaqjes së tij. Si shembull për këtë përmendet rasti i Zelandës së Re, e cila pas më shumë se 3 muajsh pas një rast me COVID-19, raportoi një val të re infektimesh. Shumë të nderuar, ishte gjithçka për ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.